Opozita është në protest dhe gjitha, ne nuk kërkojmë pushtet. Ne nuk kërkojmë pushtet, ne kërkojmë që të sjellim në Shqipëri zgjedhje dhe garantojmë në Shqipëri zgjedhje të lira dhe të ndershme. Kjo është kërkesa e opozitës. Ne nuk themi të ikin ata dhe të vinë, po ne themi që zgjedhje të lira dhe të ndershme do bëhet Shqipëria sepse kjo akulimi nuk mendon që të vota jote të jetë përfaqësuese dhe kjo garantohet vetëm nëpërmjet zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Japim vulën e fundit për zgjedhje të lira dhe të ndershme. OSBE-ja ka thënë që 20% e votave të 2017-s janë blera, të ftohet të lexosh raportin. Ose BE-ja ka thënë që është legjitime bashkë me të gjithë faktorët ndërkombëtar që ne varemi kaq shumë nga ato. Ose BE-ja ka thënë, ti besoj SBA-s, Bashkimit Evropian dhe të gjithë. Po, edhe unë ju ftoj. Ato e artikulojnë çdo ditë që parlamenti, ky parlament është legjitim. Raporti i parë është raporti OSBE-s, po ta lexojmë deri në fund, tregon që 20% e votave të vitit 2017 janë blerë nga Partia Socialiste. Dhe e dyta, po, mund shikoni dhe vendimin e gjykatës së Partisë Socialiste të Vorës, ku është me vendim gjykate, dhe jo thashë theme edhe batuta të kryeministit në televizor, vendim gjykate, që tregohet se si kryetari i Partisë Socialiste të Bashkisë së Vorës është kapur duke bler vota, kështu që këtë kemi me vendim gjykate. E dyta, të ftojë Bashkisë së Vorës, kryetari i Partisë Socialiste, të ftoj të shikosh edhe Departamentin Amerikan të Shtetit dhe ta lexosh me vëmendje se si tregon. Frida, mos kalon në gjuhën e politikave. Frida, të lutem. Janë të inkriminuar. Frida, kjo është...